Ky dokumentar do të demaskojë ndërtuesit e lidhur me politikën, të cilët kanë betonizuar Durrësin me pallate të degraduara. Tërmeti 26 nëntorit shkaktoi një tragjedi të madhe duke marrë 51 jetë njerëzish. Ndërkohë, mbi 1000 të tjerë u plagosën. Mënyra se si janë ndërtuar pallatet e banimit nxori në sipërfaqe faktin se ajo tragjedi kishte ardhur nga abuzimet e ndërtuesve. Pallate pa struktura antisizmike, kate shtesë, themele të dobta, kolona pas asine e nevojshme të ekurit, janë disa nga shkeljet e rënda teknike që konstatohen në terren. Në Durrës, kishte pallate që nuk pësuan qoftë edhe një dëmtim të lehtë. Në këtë dokumentar, ne do të fokusohemi tek disa raste konkrete, se si firma të caktuara kanë ndërtuar në mënyrë abuzive, duke rrezikuar seriozisht jetën e banorëve. Jemi në zonën e plazhit në Durrës. Grupi i inxhinierëve shqiptar dhe të huaj sapo kanë bërë vlerësimin e gjendjes së këtij pallati, të ndërtuar nga kompania Loka në pronësitë e Ilirian Loka. Krijohet një grup pothuajse 6 deri në 7 veta, i cili merret me vlerësimin e banesës, e të godinës që nga themelet e deri sipër në katet e fundit. Tu kanë ardhur 3-4 veta francezë dhe 3-4 veta ishin shqiptar. Erdhën e pan pallatin, i bie me çekish don asaja Sovas dhe thonë që do vi një grup tjetër. Konkluzioni thonë që nuk është i banueshëm, mos fusi brenda. Ne u futëm në brendësi të pallatit dhe pam nga afër problematikat. Siç shihet, situata është më tepër se e rëndë. Muret e brendshme të banesave janë të shembura totalisht. Pallati që do rrim këtu ne ka një katëses, ai ka bërë për qevetia, i Lilokja. Njëri pas tjetrit, aty ndodhen edhe 2 pallate të tjerë të njëjtit ndërtues, pra Ilirian Lokja. Ili Lokja i ka bërë të 3 pallate e rresht. Dhe të 3 pallatet kanë dalë me përqendrim sojta. Dhe ka vend dalin shiritat të 3 pallatet. Grupi i xhirimit të Top Story ishte prezent edhe në momentet kur banorëve u komunikohet se edhe kulla numër 2 e firmës është e pabanueshme deri në restaurimin e plot të muraturës së shembur. Ne vendosim shiritin që aty mos banohet për momentin. Më kuptoni? Derisa të bëhet riparimi i dëmeve, konstatimi i dëmeve që është bërë, kontrolli i riparimit të dëmeve, sepse duhet kontrollohen si janë riparuar ato dëme. Më kupton? Sepse normalisht i stukojnë vetë dhe pastaj nuk shohin. Dëmtimet e konstatuara në 3 pallatet e firmës Loka janë klasifikuar në gradën D3 sipas përcaktimeve të inxhinierëve. Dënjishet, kur janë dëmtime të lehta fare, janë plasaritje në fasada, në muratura. Vazhdoj me D2-shet, kur janë plasaritje më të mëdha, ka dëmtime më të mëdha në muratur, por jo në strukturën betonarme. Kjo është kryesorja. D3-shi fillon te struktura betonarme pastaj. Mund të ketë plasaritje në përtrar, mund të ketë plasaritje në përkolona. Në këto momente ose ka shëmbje të mëdha të muraturës. Në këtë rast kalon direkte në D3-sh, vendoset shiriti, pallati quhet i pabanueshëm deri në riparimet e muraturës, por nuk ka probleme në strukturë. Cilësia e dobët e punimeve në muratur është e qartë nga pamjet. Duket se edhe vetë inxhinierët nuk janë të sigurt nëse struktura është e qëndrueshme apo jo. Për këtë, në shumicën e rasteve, vendoset një inspektim i dytë. Ne lëm një shënim që ky duhet bërë në mënyrë të tillë. Më specifik, bëhet një ekspertizë më saktë për sa i përket elementeve, me ultratinguj, me skaner, me pajisjet të cilat mund ta vërtetojnë ata. Në rastin tonë, për shembull, nuk kemi një aparatur konkrete me vete, por mendoj që një inxhinier i cili ka një eksperiencë pune, din ta vlerësoj që në momentin e parë nëse një kolonë është në gjendje të qëndrueshme apo jo, kur një tra është i qëndrueshëm, kur një godinë është e qëndrueshme, mund të shohim me sy të lirë çarjet në perimetër apo në brenda në shtëpi. Sot, nëse i hedhim një sy qendrës kombëtare të biznesit, 2 kompanitë e ndërtimit Loka dhe Projekt 2000 në pronësitë e Ilirian Loka janë të pezulluara. Ky ndërtues është zhdukur dhe askush nuk marr përgjegjësi për cilësinë e dobët të punimeve. Zhvendosemi në një tjetër pallat të dëmtuar në zonën e plazhit. Inxhinierët kanë bërë verifikime dhe kanë klasifikuar të pabanueshëm deri në kryerjen e restaurimeve. Dëmtimet janë tepër të rënda në katet e para, ku muret e brendshme të banesave janë rrëzuar për tokë.
Shteti deri tani me sa kemi parë ne ka nxjerrë të pabanueshëm, duke se në strukturën e tij nuk ka ndonjë lëvizje serioze. Probleme ka te muret edhe te trarët, siç tha Greku, domethënë më saktë. Pallati është ndërtuar nga kompania Viko SHPK në pronësi të Rustem Korbecit. Konstatimet e grupit të inxhinierëve tregojnë qartë dobësinë e mureve, gjë e cila është e dukshme edhe nga dikush që nuk është ekspert. Nuk më shqetëson se u prishën muret, okej muret, do t'i bëjmë, u ikën muret, por çfarë sigurie ka mund, apo fëmijët e mi që unë do jetoj këtu prapë. Neve në momentin që bëjmë deklarimin të qytetarët e kemi, si thua, kemi pyetur mirë veten, sepse jemi njësoj si ata në vlerësim. E mendojmë sikur do të banojmë ne aty. Nuk mundet ne të themi futu dhe të kemi rezerva në vetvete, sepse plotësojmë një formular, e firmosim dhe mbajmë një përgjegjësi për këtë. A ishte vërtet tërmeti aq i fuqishëm sa ka shkaktuar dëme të tilla, apo ka abuzuar ndërtuesi me cilësinë e punimeve? Le të marrim një shembull konkret. Shumë pranë këtij pallati të kompanisë Viko, ka edhe godina që nuk kanë pësuar asnjë dëmtim më të vogël. Përballë këtij pallati që unë banoj kam biznesin, te pallati që kam biznesin s'ka pësuar asgjë. Si është kjo punë? A ka abuzuar ndërtuesi këtu? Rruga është gati 20-30 metra në distancë, është totalisht realitet i ndryshëm. Pra, mjafton të shikosh godinat përreth që nuk kanë pësuar dëme dhe ta krahasosh me pallatin e ndërtuar nga Viko SHPK me pronësi të Rustem Korbecit. Çuditërisht, edhe kjo kompani ka pezulluar aktivitetin dhe sipas qendrës kombëtare të regjistrimit është në likuidim e sipër. Tek shkëmbi Kavajës, ky pallat 6 katësh është zhytur një kat ditën e tërmetit. Fatmirësisht, aty nuk pati të lënduar pasi në katin përdhe nuk ndodhej askush. Godina është pallur e pabanueshme përfundimisht dhe është në listën e objekteve për shembje pasi janë kputur kolonat. Ky është kati i dytë. Kati i dytë ka ardhur kat parë. Kati siç ka qenë lart, ku është kondicioneri atje, ka ardhur këtu. Ky kat. Shembja e pallatit duket të ketë shkak abuzimin e kompanisë. Kjo është kolona e pallatit që i themi ne struktura hekur beton. Ka 4 fije hekuri dhe ka 6 kate lart urdhë. Si këto kanë qenë të gjitha kolonat brenda atje që është kaputur si presh. Ky banor është vetë teknik ndërtimi dhe nxjerr disa konkluzione nisur dhe nga ajo që shikon në strukturën e pallatit. Ai bën fajtor ndërtuesin dhe jo tërmetin. Për mua është abuzuar teknikisht dhe ne merrem qafë. Unë ta thash jam ndërtues dhe i përgjigjem edhe para ligjit. Me atë punim që është bërët. Kushdo qoftë. Ndërtuesi këtij pallati? Një kala, nuk e di, ka vdekur as i qyshtek, megjithatë është dokumentacioni se ne jemi me certifikata. Ato janë të verifikueshme. Jo thirrje, po ulërim. Kur them ulërim, që nga kontrollet, që nga analizat e hekur të betonit, që nga kontrollet faktike. Unë për veten time s'mzej gjuminatën. S'mzej gjuminatën me fjalë, po si për analizën betonit, analizën hekurit. Ka inxhinierë, arkitektë që i verifikojnë gjitha këto gjëra. Këtu jemi në Shkozec, në ato që njihet si pallati 10 katësh pranë drejtorisë së AKU-s. Grupi i inxhinierëve sapo ka kryer inspektimin dhe ka klasifikuar të pabanueshme godinën deri në kryerjen e rikonstruksionit të plot. Situata brenda pallatit është tepër e rëndë. Muret e apartamenteve janë rrëzuar, sikur të ishin copa kartoni. Aty gjejmë edhe arkitektin që ka ndjekur punimet për ndërtimin e pallatit, Erin Cami, i cili është djali pronarit të kompanisë ndërtuese ER Maksim Cami. Nga kontrolli rezulton që struktura nuk ka dëme të dukshme, ndoshta për një analizë më të tejshme ka nevojë të bëhen teste me teknologji jo shkatruese, me valë jo shkatruese, me instrumenta. Ka dëme të çuditshme stres nëpër muratur, gjë që nuk mund ta konstatosh direkt duke vënë gishtin ke ky faj ose ke një tjetër. Edhe është i pabanueshëm për arsye se ka shumë materiale inerte dhe rrezikshmëri shkëputjes së materialeve inerte në shkallë dhe në korridore. Edhe në këtë rast, u vendos nga inxhinierët një inspektim i dytë për të përcaktuar përfundimisht nëse ka dëmtime të strukturës që mund të jenë të padukshme. Struktura fillimisht në një pamje të parë të dukshme tha që është okej. Tha që ka disa diskordime në raport me projektin, gjëra të vogla se sigurisht muret nuk kanë rënë pa arsye. Arkitekti pallatit, që është njëkohësisht djali i ndërtuesit,
i gjen arsyet e dëmtimeve të rënda tek furnitorët. Unë nuk kam fabrik tulla, që të pjek tullat, të kontrolloj se si është tulla. Unë tullën e bleki një treg që është licencuar, ai tregut më shesi këtë lloj tulle për ndërtim. Unë i kam bërë ekspertizën e të qëndruarit te koka që të shkoj mbarvajtje e punimeve sipas një kodi që unë kam në punë. Ta bëjmë një Unë nuk kam aq eksperiencë në tilla raste. Sepse kemi një pallat këtu shumë të shembull dhe kemi tjetrin përballë që Kush është përgjegjësi apo administratori? Përgjegjësi Po përgjegjësi kam përshtypjen sipas mund të jetë sipas teologjisë është Zoti për nia, po për mua është në tërmeti. Se pallati nuk e prisha unë. Pas tullat se prisha unë përpoqja e ndërtova, edhe nuk e ndërtova as për të prish tullën, as për të plagosur njëri. Për mua është shumë e rëndësishme që në këtë pallat nuk ka as plagosur, as viktima. Disa prej banorëve të mbetur në qiell të hapur bëjnë pjesë e debatit teknik mbi shkaqet që çuan në shkatërimin e pallatit. Ata kërkojnë përgjigje nga ndërtuesi. Po e kam faturuar dhe quhen janë libreza masa që shoqërohen me dosjen e punimeve të maskull. Cilësia, çfarë mund të Fal nëse je kompetent mund të jap analizën e hekurit që është bë. Do të jap letër analizës së hekurit dhe ma përkthet ti. nga shpirti, nuk është për. Edhe mua nga shpirti Nga del. shpirti këna Se të gjithë në një apo jashtë. Banorja që shoqëroi inxhinierët e huaj gjatë inspektimit nxjerr zbuluar ndërtuesin. Verifikimet zbuluan abuzime me punimet nga kompania ERAR. Diskordanca nga projekti në zbatim. Pra ndoshta ke tha tek gjerësia e disa kolonave në brendësi. Nuk akordojnë nga projekti, është bërë masia gjerësia apo gjerësia nuk e kuptova sakt, por që ndryshon për masat të strukturës, të kolonave nga projekti në zbatim. Po duhet vinë ekspertë që të marrë me anën ligjore, duhet shihet çfarë është bë, çfarë s'është bë, nuk është gjetë shkaku, pse është bë ky deformim. Pa të gjë përgjegjës. Përgjegjës jam dhe unë i pari që ndoshta mund të kemi bërë një gabim që nuk e di çfarë është. Ndoshta se kam kontrolluar ai sa duhet llaçin e sprucos, edhe muri nuk ka pas lidhjen e dur, nuk e di, do të bëhet një ekspertizë. Edhe pallatet e tjera të firmës ERAR kanë dëmtime të një grade të rëndë. Zhvendosemi rreth 300 metër dhe shohim dy pallatet e tjerë të kompanisë të shpallura të pabanueshme. Siç shihet, muret janë rrëzuar dhe fati ka shpëtuar banorët. Një tjetër pallat aty pranë nuk ka pësuar asnjë dëmtim. Dy realitete të ndryshme në pak metra. Pallatin si që shikoni, që ka dalë jashtë funksionit, jemi për jashtë as dim ku të rrim. Tash i kontroll që kanë ardhur ata e ka thënë do vinë të dytët, për momentin nuk është i banueshëm. Ky banor shkon më tej kur thotë se është devijuar projekti fillestar. Tu siç thanë këta të andej është për 5, që është dhënë banim. Kush u konfirmoi? Grupi ekspert kush? Grupi ekspertë që ishin ato Maqedonat shqiptar. Që është dhënë tha për 5, a 3-4 tha janë bërë në mënyrë abuzive. Top Story ka siguruar edhe dokumentacionin e Bashkisë së Durrësit për këtë godinë. Mes tyre është edhe dokumenti firmosur nga ish krye bashkiaku Vangjush Dako, ku përcaktohet se këto pallate janë projektuar të përballojnë goditje tërmeti deri në 9 ball pa pësuar dëmtime. Tërmeti nëntorit ishte me magnitud 6.4 Richter dhe intensitet rreth 8 ball. Pra, intensiteti ishte më i ulët nga parashikimi i dokumentit të firmosur nga Dako. Ndërkohë, pallatet kanë mësuar dëmtime tepër të rënda. Një pjesë e mirë ndërtuesve kanë abuzuar edhe për shkak se kanë qenë të mbrojtur nga institucionet lokale. Tani, do të fokusohemi te pallatet e një prej firmave më të mëdha ndërtuese që operon në zonë me lidhje të forta politike. Bëhet fjalë për Kristi Konstruksion me aksioner Arkenat Gripshin. Në zonën e plazhit, një prej pallateve të kësaj firme listohet ndër më të rrezikshmit. Aty, inxhinierët e huaj konstatuan mangësi të rënda strukturore dhe pallati u shpall me dëmtime të gradës D4, një shkallë larg gradës fundit që është gjendja e shembur.
Kemi një rast që nuk ekziston fare bërthama e shkallës. Shkallët janë ajër, janë duke rënë. Ne kemi vënë shiritin, ne kemi quajtur komplet të pabanueshëm. Nuk futet njëri brenda, por kemi kërkuar një grup ekspertize për ta parë më me detaje a duhet t'i ribëhet një bërtham në qendër dhe kjo strukturë të jetë prapë e qëndrueshme apo duhet shëmbet sepse ajo nuk mban. Kjo kërkon një skanim të gjithë objektit me imtësi për të parë në gjendje janë kolonat ekzistuese, soletat ekzistuese dhe a do të përshtaten këto me një bërtham të re apo jo. Na kanë thënë dilni për jashtë, askush nuk lejohet të hyjë në pallat dhe do vendosin grupi tjetër, thënë, se çfarë do bëhet, do shemat apo do rrisi objekt. As ata nuk kanë arrit përfundim. Që na tregoj po, gjithçka është e gradës 4, thënë. Në këtë pallat, siç konstatuan inxhinierët francez, mungojnë strukturat antisizmike. Pra e thënë ndryshe, për çdo tërmet që bie, ky pallat është i destinuar që të dëmtohet. Struktura e shkallës e shqyrë komplet, nuk mund të kalosh më, është i pakalueshëm si pallat. Ancesori është i bërë me gips dhe jo i punuar me beton për lidhje apo për mbajtjen e pallatit, prandaj nuk dim se ku do vemi, nuk dim se çfarë do bëjmë dhe kolonat më duket janë të lëvizura. Me stan francez. Unë nuk mund të flas me emra konkret, për momentin nuk mund ta bëj publike me emra konkret, por fakti që në disa pallate të plazhit janë vendosur shiritat që banorët mos hyjnë brenda për arsye të dëmtimeve strukturore, do të thotë që është neglizhuar nga projekti. Nuk guxon një konstruktor, mendoj që një projektues konstruktor nuk guxon që të bëjë një projekt dhe mos ta parashikoj bërthamat dhe mos i parashikoj muret antisizmike e të gjitha. Mendoj që deri diku faji është i zbatuesve. Kristi Konstruksion është një prej firmave të shumta që janë furnizuar me beton nga kompania 3D, me administrator Edmond Dakon, vllain e ish kryebashkiakut Vangjush Dako. Në Durrës flitet shumë për kompaninë e betonit të vllait të Dakos. Pjesën kryesore të betonit në këtë qytet bregdetar e ka derdhur pikërisht kompania 3D, emri së cilës do të thotë 3 Dakot, që janë 3 vëllezërit e kësaj familje. Kjo kompani është themeluar fillimisht nga ish kryebashkiaku Vangjush Dako, por ai u largua nga drejtimi në vitin 2001 kur u fut politikës. Në vitin 2003, ai transferoi të gjitha aksionet vllait tjetër, Artan Dako, i cili ndahet nga jeta pak kohë më vonë pas një aksidenti. Kështu, përfundimisht aksionet i kalojnë vllait tjetër, Edmond Dako. Top Story ka zbuluar një rast të dokumentuar kur Edmond Dako shfaqet si ortak me kompaninë Kristi Konstruksion për projektin e realizimit të një pallati 9 katësh te Shkëmbi Kavajës. Madje, ai ndërmerr një hap që tingëllon mjaft ironik. Edmond Dako, së bashku me kompaninë Kristi Konstruksion, padisin Bashkinë e Durrësit në gjykatën administrative, nga e cila kërkojnë zbardhjen për pajisjen me formularin ligjor të lejes së ndërtimit për godinën në fjalë. Padia është depozituar në 8 maj 2017, kur kryebashkiak ishte ende Vangjush Dako. Pra, Edmond Dako, administratori kompanisë 3D, padit institucionin e drejtuar nga i vllai. I njëjti vlla që dikur kishte themeluar kompaninë 3D. Sigurisht që mes tyre nuk ka pasur asnjë konflikt, por duket se betejë është vendosur në gjyqësor qëllimisht për të shmangur plasjen e një skandali, konflikti interesi. Top Story u interesua pranë gjykatës administrative për të mësuar më shumë për çështjen. Dosja është ende në listë pritjeje, duke pritur shqyrtimin. Për të rikthyer tek pallati që folëm pak më parë, e ndërtuar nga Kristi Konstruksion, dalin në dritë abuzimet. Në pallatin gati në shembje të kompanisë, nuk janë marrë mostra betoni për të parë cilësinë. Sipas banorëve, një prej firmave të betonit është ajo e Dakos. Ne tani po bëjmë thjesht një shikim të gjithës, një kontroll të gjithë godinave. Nuk kemi filluar akoma me procedurat. Pallati është pallur i pabanueshëm. Muret kanë rënë për tokë. Kjo zonjë është e detyruar të dalë në rrugë, edhe pse nuk banonte ky pallat, por në banesën private aty pranë. Shtëpiat i kena në rregull. Erdhën i panë ato ekspertët, në shtëpiat i keni në rregull, po jeni të rreziku për pallatit. Edhe na kanë nxjerrë për shtëpi, ka që rrim këtu. Kjo banore thotë se ndërtuesi ka devijuar totalisht nga projekti fillestar. Firma Kristi e ka rregulluar këtë pallatin. Edhe si mjet ja shton prap një kat nalt. Kur u bë ky pallati ishte për 8 kat, që po të po atë foton aty. Kjo bë 12 kat.
Situata paraqitet e njëjtë edhe në këtë kompleks të kompanisë Kristi Konstruksion, me vendodhje në lagjen numër 17 në Durrës, në rrugën Nekili Boova. Grupet e inspektimit e nxorën të pabanueshëm dhe shkaqet janë të njëjta si për pallatet e tjera. Muret e brendshme janë rrëzuar për tokë. Në pallat nuk mund të futej askush, ndërkohë nga jashtë duket qartë kjo skenepike se deri ku shkon dëmtimi. Ky pallat që shikoni në qytetin e Durrësit ka përfunduar në vitin 2010. Muret e tij u shembën si brenda apartamenteve, ashtu edhe në pjesën e jashtme të godinës. Këtë pallat e ka ndërtuar një ish deputet i Partisë Socialiste, Pilo Keri, një person që mban mbi vete edhe skandale të tjera me humbje jetë njerëzish. Firma e ka emrin Pjevirs SHPK, ndërtuesi është Pilo Keri, ish deputeti i Kuçovës dikur një herë me kohë, të gjitha muret e pallatit janë të çara. Zoti Pilo Keri, pronari firmës PNVis, fitoi mandatin e deputetit në vitin 2005 për zonën e Kuçovës. Ai është me profesion arkitekt dhe ka një eksperiencë të gjatë si biznesmen në fushën e ndërtimit. Pilo Keri mbahet mend edhe për skandalin e aksidentit fatkeq në Kavaj, që mori jetën e 2 fëmijëve. Me këtë ngjarje, zoti Keri ka një lidhje të trefisht. Së pari, karburanti ku ishin hequr trafikndarësit e autostradës ishte në pronësi të tij. Si pasojë e këtij aksidenti, pati pasojë tragjike, duke marrë jetën e fëmijëve që ishin në makinë. Skandali u thellua akoma më shumë, kur u zbulua se PNVis, firma e zotit Keri, kishte përfituar një tender 300 milionësh për mirëmbajtjen e aksit rrugor Plepa Rogozhin. Pra, Pilo Keri ishte edhe pronari karburantit që kishte hequr trafikndarësit, por edhe pronari firmës që supozoi t'i rregullonte ato. Duke u rikthyer në pallatin e zotit Keri në Durrës, fatmirësisht, aty nuk pati viktima nga tërmeti, por ai u shkatruaj tëri në pjesën e mureve. Është abuzuar cilësia e çelikut pa e hekurit, cilësia e markës betonit, cilësia e cimentos, cilësia e rerës, e materialeve ndihmëse, gjitha me radhë deri te abuzimi i ndërtimit. Po në një vend, ky pallati që kemi komshi s'ka merr asnjë dëm, kurse ky tu ka çfarë dëmë. Po mbi e gjivi. Banorët sot kërkojnë një godin tjetër. Edhe pse grupet e inspektimit e kanë nxjerrë strukturën e këtij pallati në rregull, ata nuk kanë më besim. Sepse jo me patjetër, duhet shembur kolona që të marrë jetë njerëzish. Në fundit shtëpia nuk është vetëm kolona. Në kjo do ishte dëmtuar kolona në atë mas, do kishte rrëzuar pallati. Janë dëmtuar muret. Tash unë mund të dal me gjithë mur me gjithë krevat mund dal jashtë, ose e kundërta mund vjen muri me krevat si skandal. Sikur kështu vetë zoti dali lart orë hyni se këtu nuk ka gjë. Ne nuk do të zëmë ju. Nuk rrim dot vetë brenda. Me këto dëmtime kolosale që ka pallati, nuk mund të hyhet. Në pamje të parë, ky pallat në Durrës nuk duket se ka ndonjë dëm të madh në fasadën e tij. Por, ai është ndoshta rasti më i frikshëm i të gjithë dëmeve që ka bërë tërmeti. Nëse shikon nga afër, pallati qëndron i anuar. Ai ka një spostim nga pallati tjetër. Dëmi më i madh që shifet me sy të lirë dhe që mendojnë dhe specialistët është lëshimi i strukturës, sepse pallati ka pasur një spostim në drejtim të pallatit ngjitur dhe një spostim mbrapa. Do të thotë, baza këtu nuk është e njëjtë me majën e pallatit. Ky pallat është ndërtuar nga firma Toska SHPK me pronar zotin Bear Toska. Edhe në themelet e pallatit, duket qartë se godina është zhytur disa centimetra më poshtë se niveli më parshëm. Paji i pari është i shtetit. Ka struktura që kontrollojnë ndërtimin, që kontrollojnë mënyrën se si ndërtohet. Në rast se shteti ka fjetur gjumë edhe ka dhënë kundrejt një firme, e ka mbyllur syun, atëherë duhet mbaj përgjegjësitë e veta. Nëse i hedhim një sy dokumentave zyrtare që Top Story ka siguruar, vihet re se pallati ishte projektuar për 10 kate mbi tokë. Por më vonë, ai ka bërë një shtesë me 2 kate të tjera. Në kontratat që banorët kanë bërë me firmën, pallati cilësohet si godin me 10 deri në 12 kate. Në fakt, leja fillestare ishte marrë për 10 kate. 2 katet e tjera shtesë të këtij pallati ja ka bërë dhurat KKRT-ja e Bashkisë Durrës. Top Story arriti të sigurojë vërtetimin e nënshkruar nga ish kryetari i Bashkisë Vangjush Dako. Dokumenti
Tregon se leja e pallatit në fjalë merr kushte të reja për shtesë kati. Kështu, godina nga 10 bëhet me 12 kate. Ky është shembulli më tipik se si me firmën e një zyrtari, pallati zgjatet nga lart si me shkop magjik. Por pas tërmetit, ai është zhytur në tokë. Nëse do të ishte faji i trullit të dobët, atëherë do të ishin zhytur edhe pallatet e tjera aty afër. Por në fakt, ulje në strukturë ka bërë vetëm ky pallat. E gjitha është problemi i ndërtuesit sepse unë kam dhe një apartament tjetër që është ndërtuar në kohën e Italisë, jetoj pranë apartamenteve në lagje numër 1 të qytetit, që janë dhe në kodrën e Vilës Zogut dhe apartamentet nuk kanë asnjë lloj, pallatet nuk kanë asnjë lloj dëmtimi. Banorët e pallatit të ndërtuar nga firma Tosca janë me fat që janë gjallë, por godinës së tyre akoma nuk i dihet fati. Grupet e ekspertëve refuzojnë të japin përgjigje definitive. Ata vetëm bëjnë shënime në dosje dhe largohen, ndërsa pronari i pallatit nuk duket gjikundi. Ky pallat është i firmës Eja Investitor me pronar zotin Sokol Seitej. Ai ndodhet në lagjen 17 në qytetin e Durrësit. Në lejen e ndërtimit, ky pallat duhet të kishte 10 kate dhe një papafingo, por në fakt, ai është bërë 13 kate. Nga pamja e ekurave që dalin mbi katin e 13, duket se ndërtuesi ka ndërmend ta ngrejë akoma më lart. Nuk dihet nëse këto 3 kate shtesë janë bërë me leje apo pa leje, por ajo që dihet mirë janë pasojat e tërmetit. Muret e këtij pallati u shkërmoqën dhe ranë në rrugë. Pesha e madhe nga katet shtesë ka luajtur rolin e vet në këtë drejtim, ndërsa banorët janë ankth, po ashtu duket edhe vet pronari. Ai qëndron me një grup njerëzish para pallatit. Është me fat që mbi të nuk rëndojnë jetë njerëzish të humbura. Babëzia për disa kate më shumë tani do t'i kushtoj më shtrenjtë, sepse i duhet të riparojë dëmet në të gjithë pallatin. Disa ditë pas tërmetit, kryeministri Rama postoi një video në Facebook ku tregonte një pallat me mure të shkatruara në Durrës. Ai shkruante se nga këto gërmava ishte tromaksur edhe vet. Por ja që grupi vlerësimit me ekspert francez e kishte nxjerrë këtë pallat të pasënuar në strukturë. Muret do të riparohen dhe njerëzit do të kthehen në shtëpitë e tyre. Ne shkuam në këtë pallat me një arkitekt privat, zotin Pollum Dervishi. Edhe ai konstatoi të njëjtën gjë. Kolonat nuk janë prekur dhe pallati nuk ka rrezik shëmbje. Por zoti Dervishi shpjegoi edhe arsyen pse dëmi tek muret ndarse ka qenë kaq i madh. Hapi i kolonave të përdorura nga konstruktori apo nga arkitekti për efekt mobilimit të kollajt të objektit në pjesën e ndarjes perimetrive është shumë i madh, pak për banesë vertikale të mëdha, sepse nuk është 4 metra, por është 5, 6, 7, është në hapa të ndryshme. Nuk është përdorur njëti ritëm. Pra, mënyra e projektimit nuk është e rrezikshme, por është e guximshme. Dhe kjo jep këtë efekt fizik që shohim me sy. Pra, firma ka marrë përsipër një risk të madh. Ajo i ka vendosur kolonat e këtij pallati më larg njëra tjetrës. Sa më larg të jenë kolonat, aq më shumë lëkundet soleta prej betoni. Lëkundjet e forta i bëjnë muret të shpërthejnë në ajër, sikur se ka ndodhur në këtë rast. Arkitekti Dervishi e quan guxim të firmës së ndërtimit, por ky guxim ishte një rrezik real për banorët. Rreth kompleksit Jeda ndodhen shumë pallate të vjetra me mure tulle pa kolona. Ato janë 5 kate. Asnjëra prej tyre nuk ka qoftë edhe një plasaritje të vetme. Prishja masive e murit tullës është sepse godina ka hyrë në rezonancë shumë e madhe dhe duke thënë se godina është masive dhe ka marrë inersinë sepse është e gjatë dhe e gjerë. Kjo jep mundësinë që pesha e dytë, pesha e mbivendosur e mureve, e saletave, e shtresave, të ngarkojë konstruksionin dhe të shkëputen 2 masa. Kjo godinë masive është ndërtuar nga firma Jedas. Ajo ka 2 ortak, Selim Doma dhe Bujar Doda. Një kompani e themeluar në vitin 2006.
Nëse shohim grafikun e të ardhurave të saj, vihet re që ka patur një rritje jo të zakonshme në vitin 2016. Me njerë më pas, ajo ka dyfishuar kapitalin pranë qendrës së biznesit. Kjo tregon se në vitin 2016, kjo firmë ka patur një boom aktiviteti në fushën e ndërtimit. Në këtë vit, është ndërtuar dhe shitur ky kompleks, që sot është gjysmë i rënuar. Ndërsa lëvizim me arkitektin Pëllum Dervishi dhe një godin tjetër të shkatruar, ai shpjegon një gabim të madh që bëjnë firmat e ndërtimit. Bëhet fjalë për ngritjen e kateve të pallateve pa respektuar afatet që kërkon betoni të forcohet. Një godin e të kace bëhet për 10 muaj, nuk bëhet 10 katëshi për 3 muaj. Minimalisht një katë që duhet kaloj në kohën e vet, minimale shkon 20-30 ditë. Ne më njëherë ndërtojmë të dytin për 15 ditë, tretin, katërtin të më vendosura, ku të janë të buta të njoma, si me thënë, masivisht hekurit dhe me pjesën e betonit mund të qedoj, mund mos kapi nga pesha, nga ngarkesat, nga tronditet e materialin ndërtimit, aq më tepër në qoftë është në sezon që e kap tërmeti. Një numër i madh pallatesh që patën dëme në qytetin e Durrësit ishin të një ish deputeti tjetër. Azir Gashi u bë deputet me listat e Partisë Socialiste në vitin 2009 në qarkun e Durrësit. Biznesi në fushën e ndërtimit me kompaninë e tij, Dranova SHPK, e ka filluar qysh në vitin 1994. Është një nga ndërtuesit kryesor në qytetin e Durrësit. Por, tërmeti e nxori dhe si një ndër firmat me pallate më të dobta. Ky kompleks gjigant banimi ndodhet në lagjen 17 në Durrës. Ai është totalisht i plasaritur në pjesën e mureve dhe aty nuk mund të banohet. Ndërkohë, pallate të tjerë shumë afër nuk kanë pësuar asnjë dëm. Diferencën e ka bërë patjetër cilësia e punimeve. Ky grup banorësh presin me ankth se çfarë do të vendoset për pallatin e tyre. Në këtë pallat, Azir Gashi e ka marrë lejen në vitin 2005. Leja e ndërtimit thotë që pallati do të ndërtohet me 12 kate. Por në fakt sot, pallati ka 13 kate, pra një kat shtesë nga projekti fillestar. Reagimet e qytetarëve ndaj ish deputetit kanë qenë të ashpra, ku një lum akuzash dhe thirrjesh për të pranuar fajin i drejtohen atij në rrjetet sociale. Azir Gashi, dëgjova që ke thënë se nuk kam ç'të bëj, kompania ime ka falimentuar. Vërtet? Po kur kurseve tulla dhe beton që të ngopje babzin tënde, e mendove falimentimin? Azir Gashi gjej një zgjidhje. Këta që shihni janë ndërtuesit që kanë bërë pallatet në Durrës. Ata janë thirrur nga kryeministri Rama, i cili po u kërkon riparimin e dëmeve në pallatet e dëmtuara. Ne i kërkuam Bashkisë së Durrësit listën e këtyre ndërtuesve. Fillimisht, ata pranuan të na e jepnin, por papritur kryetari komanduar i Bashkisë Durrës refuzoi të na i dorëzojë. Natyrshëm, me semrave të ndërtuesve janë të lidhur shumë politikan lokal të Durrësit. Për këtë arsye, në 2 pjesët e para Top Story investigoi një pjesë të ndërtuesve në terren, që kanë kryer ndërtime thuajse kriminale në Durrës. Ne pyetëm një arkitekt për të bërë një përllogaritje të kosto-fitim të një apartamenti në qytetin e Durrësit. Sipas kontratave të siguruara, kryesisht një apartament shitet nga 450 deri në 550 euro metri katror. Por ndërtuesit kanë shfaqur babzin duke ulur në minimum koston e parrjedhoi cilësinë e punimeve. Në industrinë e ndërtimit, faktikisht tendenca është përfituar sa më shumë. Kosto e ndërtimit, në fakt, për një objekt normal në Shqipëri, sipas asaj që neve operojmë për ditë, është diku tek 350 euro. Të lidhin koston me atë që ka ndodhur gjatë tërmetit të objekteve, kjo është gjë është për tu parë. Sepse mund të ketë pasur probleme gjatë projektimit. Ana tjetër mund të jetë që projektuesi e ka bërë objektin në rregull, dhe inxhinieri i zbatimit dhe firma ndërtuese nuk kanë respektuar projektin. Sipas arkitektit, ndërtimet në Durrës mund të jenë të larta, por vetëm nëse zbatohet teknologji e avancuar njësoj si në Japoni.
Shqipëria ka studime që kanë fituar që në kohën e komunizmit, që nga tërmetet që kanë qenë gjatë kohës komunizmit, dhe ka harta sismike të cilat faktikisht janë disponibël, mbi to punohet, po ndoshta ato duhen azhurnuar. Ne si shoqata arkitektëse kemi kërkuar që të ketë një ringritje, një rithemelim të gjithë institucioneve kryesore që kanë të bëjnë me ndërtimin, sidomos me sismikën. Japonia ka dëshmuar që mund ndërtohet gjithandej. Japonia ka edhe gamën më të madhe të llojeve dhe të sasisë së tërmeteve, dhe kemi parë që aty ndërtohen dhe grattaciela, ndërtohen dhe objekte në të gjitha zonat. Çështja është tek teknologjia. Pas dëmeve në 21 shtator, banorët e këtij pallati vetëm sa rregulluan muret e shtëpive nga brenda, por askush nuk u kujtua për dëmet në strukturë. Në tërmetin e fundit, kolonat e këtij pallati u coptuan. Nëse i vjen rreth e rrotull, pallatit në katin e parë, shikon që kolonat janë plasaritur të gjitha. Fatmirësisht, godina nuk u shemb. Banorët mbetën gjallë. Ndërkohë, dëmet në muret e brendshme janë të pallogaritshme. Muret ndarëse të dhomave janë hapur më dysh dhe janë rrëzuar në korridore. E gjithë shtëpia duket si e bombarduar. Banorët bëjnë përgjegjës firmën për cilësinë e ulët në ndërtim. Pallati është ndërtuar në vitet 98-99, por pronarët e tij sot nuk gjenden asgjë kundi. Pallati ADC i ndërtuar nga 3 vetë, Gjana Bardhi, Ardian Bardhi, Vasostamo. Këto janë pronarët e pallatit që kanë bërë. Këtyne e kemi ble shpinë. Punimi është bojë dobët. Qysh ka ndërtuesi? Ndërtuesi vetë para përgjegjësisë të t'japi llogari. Ndërtuesit si dim as numër telefoni se ku është, s'ka hapi herë telefon, kërkojmë numër telefoni ndërtuesit nuk e gjejmë dot. Që të vit komunikoj. Banorët sot kërkojnë që pallati i tyre të shembet. Ata nuk duan të qëndrojnë më aty dhe asnjë nga grupet e vlerësimit me inxhinier nuk i jep përgjigje përfundimtare. Tani do të flasim për institucionet që mund të kishin minimizuar tragjedinë e tërmetit të 26 nëntorit. Në Durrës, në zonën e njohur si Dy Gjelat, një pallat 6 katësh, i ndërtuar në periudhën e diktaturës, u zhyt 2 kate duke i marrë jetën 2 grave të moshuara. Banorët ishin ankuar në instancat ligjzbatuese për ndërhyrje në kolonat e pallatit, që kishte bërë pronari lokalit Barons në katin Përdhe. Askush nuk reagoi. Sot prokuroria po heton për ndërhyrjet në pallat, që më tepër se tërmeti përbën shkakun kryesor të shëmbjes së godinës. Top Story ka zbuluar një rast skandaloz, ku ndërthuren interesat e biznesit dhe papërgjegjshmëria e zyrtarëve shtetëror, ndoshta akoma më keq, impleksja e interesave të 2 palëve. Ky pallat që shihni ndodhej në rrugën Bajram Tusha në Shkozet. Ai u shpalli pabanueshëm përfundimisht dhe u shem me tritol nga IKMT. Pallati kishte dëmtime të rënda në strukturë dhe vetëm fati e mbajti në këmbë. Aty strehoheshin 10 familje. Agravimi i kushteve teknike të pallatit, më tepër se nga tërmeti, është shkaktuar nga vetë njerëzit. Në tërmetin e parë të fuqishëm të 21 shtatorit të këtij viti, pallati pësoi dëmtime të rënda në strukturë, por u shpalli banueshëm. Lidhur me inspektimin e kryer është mbajtur një akt konstatimi që Top Story e ka siguruar ekskluzivisht. Na thanë që është e banueshme, domethënë do bëhen restaurime të kolonave, përforcime të kolonave, thënë, edhe nuk do ketë probleme. U bën përforcime? Jo, fare, as nuk erdhën më fare. Fare. Vazhdoni jetën, sa normal. Do ta bëjmë riparim dhe as kush s'erdhi. 2 muaj nuk erdhi kush. Kurse neve nuk erdhi njëri që të na bënte në gjë në kolonë, se kolonat plasën që 21 shtator. Konkretisht, në raportin e mbajtur pas inspektimit të kryer nga grupi i inxhinierëve më 9 tetor 2019, sqarohet se ka patur çedime të themeleve, janë plasaritur kolonat mbajtëse dhe ka spostime të murit mbajtës. Vetëm pasi të kryeshin këto punime, banorët duhet të ktheheshin të jetonin aty. Asnjë ndërhyrje e përcaktuar nga inxhinierët e shtetit nuk u bë dhe banorët vijuan të jetonin deri në tërmetin e 26 nëntorit, kur pallati u shpalli pabanueshëm. Ata e nxorën të banueshëm, po do të vi radha që do bëhet një rregullim, një konstruksion, një diçka, mund përforcojmë diçka. Por nuk pam në njëri që të vinte. Dhe shkova, edhe thash nën kryetarit, hajde jeto, ti me gjithë punojësit, hajde jeto në shpitime, se do vi unë të jetoj shpitate, thash. Se nuk mund t'i le 2 fëmijë, thash aty brenda, kur ju nuk keni marrë masën më të vogël. Erdhen
kryetari i bashkisë, erdhën dhe inxhinierët e ministrisë, nuk na dhanë as një përgjigje. Duam përgjigje, do jetojmë apo do vdesim. Kaq di me thonë. Shkaqet që ky pallat arriti në degradim total janë ndërhyrjet në strukturë. Edhe ndërhyrje ka pas njërtojnë, se kjo ka qenë komplet. Por që ndërhyrje ka hyrë biznesi poshtë. Mos që vi keq fara aty në biznesmene. Se kanë hek muret për para, se ka qenë me 3 dyrë për para. Plus tu kanë hap dyrë, plus i kanë zhvesh marena fare perdët, edhe ai i ra peshë vetëm këtij muri këtu dhe kolonave. Si pasoj e ndërhyrjeve që kanë bërë biznesmenët nga 50 deri në 80 cm për të rritur lartësinë e dur të katit të dytë. Plus dhe tërmeti ka bërë në që kolonat edhe ankitrartët janë të ceduar. Pretendimet e banorëve janë të faktuara përmes kësaj fotoje, që tregon si janë gërmuar themelet për të rritur lartësinë e parrukerisë të shndruar në duplex. Aty shihet se ndërhyrjet kanë sjellë çedimin e themeleve, duke dobësuar strukturën e pallatit. Kjo ka ndikuar në spostimin e murit të pallatit që në 21 shtator. Skandaloz është fakti që ndërhyrja për interesa të biznesit ka vijuar edhe pas tërmetit të 21 shtatorit sipas dëshmive të banorëve. Pra, jo vetëm që nuk u bën përforcime të strukturës, por u vijua me dëmtime strukturore. Një ditë vi nga puna, edhe të hipi në shtëpi. Edhe gjej 2 zotrinj, punoni llaç. Tash çfarë po bëni? Po punoj. Unë jam këtu mbi të, unë po blej vdekjen me lek. Më tha, zonja tha që është parukere, tha ka marrë tha fleta nga administratori i njësisë numër 5 dhe i ka dhënë leje. I pam që zotrit më po bënin punimet, i kanë vajtur aty dhe i thash që çfarë po bën? Po bëj punime, tha. Po mirë, a ke marrë lej nga bashkia? E ka marrë, tha. Po ma jep, thash. Ta shikoj unë si banore. Për abuzimet që vijonin të ndodhnin, janë vënë në dieni policia dhe prokuroria. Askush nuk reagoi. Lajmërova policin, i hoqi zotnia dhe më punëtorët, sa erdi policia dhe më zonë iku, i thash unë hape dyqani dhe shiko, jo ta unë nuk kam të drejtë, tha i policës që ta hap dyqani. Po ti e ke numrin e personi zotni, tash. Po këto punime kur u bën, edhe u vazhduan? Po, edhe mbas tërmetin mbar. Vazhduan punimet. Bilanci i tërmetit në viktima ishte shumë i rëndë për fshatin e Thumanës. 25 jetë të humbura, vetëm në 2 pallate të shembura. Kjo grua e moshuar, banore e Thumanës, është e vetmja që u largua nga pallati pas tërmetit të 21 shtatorit. Ajo braktisti apartamentin dhe bleu shtëpi private. Unë kam jetu në pallat, në këtë parë, kaj pallati që a baja tragedia e madhe. Vjetë të shtator kur a tërmeti, u hap, u ciflit e u bapë, unë isha në një vizit me gosën Tiranë. Kur e erdha, më thanë mos u fut mrena, kemi nejt jashtë. Atëherë kanë ardhur një djalë, ky djali që kam ndarë nga Italia, edhe e ka ble këtë shtëpi 25 milion. Tha ti sigurisht këtë të paktën edhe hikuaj. Kur edhe zotë era tërmeti tjetër u prish, edhe ajo është e prishur edhe kjo, po të paktën jetën djemt ma shpëtun, se morën shtëpinë. Familjet e tjera nuk e kishin mundësinë ekonomike dhe nuk mundën të lëviznin nga i pallat. Përgjegjësia e gjitha bie mbi shtetin. Derisa grupet e vlerësimit kishin ardhur dhe pallatet u shpallën të pabanueshme, banorët nuk duheshin lejuar të rrinin më aty. Ky është një pallat në qytetin e Durrësit, në lagjen 17. Është një godinë ndërtuar në fund të viteve 80. Pas tërmetit, grupet e inspektimit i vendosën kryqin me vizë të kuqe. Ai do të shembet. Shikoni pak se si janë plasaritur kolonat e betonit dhe hekurat kanë dalë jashtë. I njëjti pallat ka pasur dëmtime në tërmetin e kaluar dhe është një mrekulli që banorët aty nuk patën fatin e tyre në Thuman. Që në shtator në tërmetin e parë unë pata dëmtime shumë. Në muratur, sa i riparova vetë. Mora llaç, mora tufë, mora i bëra kuzhinu, e pregatita vetë, i ka qarë 2-3 trarë, 2 në kuzhinë dhe 1 në dhomë, që janë gati në tëranë. Si shifet me fjallës coptu fare, si pallat, po me tërmetin e parë pat disa dëmtimet vogle që ne si morën parasysh, për në këto moment që i flasim është bo, si me qenë bombardum jo pallat, ku mund të jeton njerëz. Ta erdhën dhe atëherë grupi ekspertëve që e panë, që kënë do vim, dhe
nuk u bën gjallë, erdhën një që panë situatën në shtëpi dhe nuk erdhën më. Kaq. Kjo tregon se tragjedia në pallatet e vjetra nuk erdhi si rrëfe në qiell të pastër. Ato kishin paralajmërim. Banorët e këtij pallati në Durrës ishin me shumë fat që pallati i tyre qëndroi në këmbë më 26 nëntor. Banorët e Thumanës nuk e patën atë fat. Dikush duhet të mbaj përgjegjësi për këtë neglizhencë vrastare të shtetit ndaj qytetarëve të tij. Tani do të vim te neglizhenca e pushtetit qendror pas tërmetit të 21 shtatorit. Janë dashur plot 2 muaj pas këtij tërmeti që qeveria të bënte një tender për ndërtimin e banesave të dëmtuara. Top Story ka siguruar ekskluzivisht dokumentat e tenderave të Ministrisë së Mbrojtjes të drejtuar nga Olta Xhaxha. Menjëherë pas goditjeve të tërmetit të 21 shtatorit, u krijua një listë me banesat e dëmtuara në Durrës, Shijak, Thuman dhe fshatrat përreth. Sipas listës që disponojmë, Ministria e Mbrojtjes kishte caktuar rreth 5.5 milion euro për rikonstruksionin e shtëpive të dëmtuara nga tërmeti 21 shtatorit. Për shkak të mungesës së transparencës, Ministria e Mbrojtjes nuk ka publikuar emrat e përfituesve. Pra, ne nuk e dimë nëse kjo listë me iniciale mund të ketë edhe viktima të 26 nëntorit. Dhe më kryesorja, nëse tenderi do të bëhej më shpejt, a mund të ishin shpëtuar njerëz nga tërmeti 26 nëntorit? Këtë përgjigje mund ta jap vetëm Ministria e Mbrojtjes, Olta Xhaxha. Por sipas intervistave të realizuara, banorët janë rikthyer sërish në banesat e dëmtuara nga tërmeti 21 shtatorit, sepse shteti nuk u ofroi zgjidhje të menjëhershme. Po kanë ardhi kanë po, normal se kanë ardhi kanë po sa do t'i bëjmë, do t'i rregullojmë, do të strehojmë, po kanë thënë që janë pabanueshme. Ju ka dhënë një zgjidhje pastaj? Zgjidhja ishte me çadrat këtu, më në fund njerëzit shkuan për shtëpiat veta, nuk e gjetën zgjidhjen në çadra, e ja ku dulëm. Top Story shpjegoi në këtë dokumentar shkaqet e tragjedisë së 26 nëntorit, që nuk janë vetëm natyrore, por edhe njerëzore. Për ditë, dalin fakte për ndërtues që fshihen, apo zyrtar që kopsisin letrat për lejet abuzive.